Për njëve ajo ishte... Hajde plashin syt, hajde! A bon Fadil Voklin me përshëndet lutna. Banë se jo. Se kom pas si doll në atë ko për po anë të tretën, si e, a je mirë. Si përka, a po mje mu? A pe një Suzanën? Por zotën. Kush se një Suzanën? A din so afera ti kena pas bashkë zemra jeme. Në të kohë, ha? Me Fadil Voklin, me Ronaldinho, në Kakan, në Kreta. Mos o zbulja. Nuk po donë mu zbulu, jo vesh kjo zemra me, po Maradona i pari o kanë që unë e për vete kam pas lidhje me ta, me Maradonën, me Ronaldon, krejt këta e kanë mësu futbolin pri zemrë, me e zemrë, po kjo s'po donë mu qelë. A bon me ta bon i pytje të lut na. O zote, a di fami shi që ka pas, që ka pas kam për para. Krejt shoqet e ma halës o tranëshën Fadil Vokri ta hongsha, komen ta hongsha, penalti. Kure jep ke Fadili gol, Fadil Vokri ta hongsha topin e futbolit ta hongsha! O qëllë... Sinqerisht abon me ta bon një pytje, se për futbol Kosovar kështu për me shkuj pe dim që e kini ba fet ma, po dijet. A buj me dit ku është futboli i femna të zemra jene? Po... Fal që pinoj syzat, falë. Jo, vetëm orë në... Futbolli i femnave që dy... Pe di që është në fush, dikon po ku? Jo. Ne që 2 vite kemi ligën e femrave që da funksionon. Po ligën të nejtë shpia gratë gjithë ditën e gatë për bani liga, a më obre por zotën? Jo, do të me përcjell edhe është liga e femrave në mirë të organizuar, që organizohet nga Federata e Futbollit të Kosovës. E me kanë pulun ato me gratë e më halët që po dalin me lujta? Ja, janë vajza të reja, vetëm duhet të interesoni më shumë. Vetëm parësira do të mi pos marshi, kuptohet. Ko prana? A din për shka po thamë, se na femnat së kur dim na me lujt me top o zemër s'lun kërkur zemra jeme. Ma mirë na i kena mësu krejt bashkëve me lujt me top, tash na për vete ku kena met na kërkun. Në stadium ju kanë quve dhe ju. Po në stadium pedi, po nejse, veç vazhdoni ju, inshallah lun të avancohen futbolli femna në parë. Është kënaqësi si mësuesi kur të mëson nxënësit dhe nxënësit kur kanë sukses dhe është një lloj kënaqësie. Unë ju uroj sukses sinqerisht, ama mi hek stupcat e top ato kur luajnë futboll mi hek stupcat. Çka ka mundsi? Kënaqësia më e madhe është futbolli femna, po çfarë më bë? Ka ta mërmenja. Adhorata dhe Gresa ishin kon futbollistët mira. Vallaj tesha Adhorata i paska bash për futboll. Adhorata të japi zemra ime një par kule? Edhe ty edhe Bleros një par kule, zemra me dal ma shmet me dal njeri, shmet. Gresa garant nuk e ka pa nona vetë kur ka dal që shto se kish lanë me dal kur njet. Adhorata desh poshtë për miro me kom. E aja desh nalt miro me kry trupit. A ka muzik? Te pat më naj po dikor nga ta.
hile, more futbolere, hile o, atka hile, ti postaj here o. Korpa hile, okurat me boje, hile o, čuje sete, preko hatiloje o. Gjatë kësaj periudhe, kur keni luajtur në Prishtinë, në realitet, sado që ka pas edhe futbollistë të nacionaliteteve tjera, është zhvilluar një lloj politike, një lloj invencioni, një lloj motivi i fuqishëm për shqiptarët, dhe është vërtet që ju po ndërtoni një lloj politike që ka për qëllim edhe synim atë zhjimin nacional. E keni menduar kështu? Po, mendoj që vetë ndeshjet e kanë treguar atë, edhe siç e ceka më herët në fillim, edhe për të tjerët ishte një ekip simpatike dhe edhe për të tjerët. Mirë po, duke kaluar Prej simpatikes dul pak më. dhe duke filluar rezultatet e mira që i kishte klubi i Prishtinës me gjithë spektatorët e vetë nga gjitha anët, Diçka që vetëm në stadiumet angleze shifej. është e vërtet dhe atëherë filloi të pengonte. Ajo dhe në mënyra të ndryshme filloi prej diku ka viti 86 kur filloi nacionalizmi serb të inkorporohet në E të zgjohet më forishëm. gjitha viset e ish Jugosllavisë. Është viti edhe kur Milošević erdhi në pushtet në Partinë Socialiste të Serbisë në atë kohë dhe atëherë filloi edhe ajo të reflektohej dhe filluan edhe disa padrejtësi, Forma të ndryshme forma të të ndryshme pendimit. edhe presione të ndryshme edhe të lojtarët dhe dikur ka domthon kur u suprimuan të gjitha në vitin, pastaj unë kam shkuar nga Atëherë u suprimuan kushtimisht të gjitha të drejtat e shqiptarëve. Absolut, Po kështu këtu kulmin e mbriu ndeshja kundër Crvena Zvezdës, 3-1 në Beograd. Eho, thanë jo për i thirrni Enver Hoxhës, jo kështu, jo, të gjitha format me pengu futbollin. Kjo ka qenë një ndër ndeshjet ma domethënëse, me qenë se është e vërtet që atë ditë kur e kemi poshtur në Zvezdën në Beograd ka qenë ditëlindja e Koincident. koincidencë. Ju s'keni pas faj, Jo, asaj. Jo. Domthon mirë po në EHO është simpatizuar në gjitha stadiumet e botës. Eho. Mirë po në rastin tonë kanë qenë mjaft shikues në Beograd dhe pas kthimit kanë filluar t'i arrestojnë natën në shtëpi dhe disa prej tyre kanë marrë me njëherë nga 60 ditë burgim për shkak të Disa vetëm biseda informative të famshme të asaj kohe. Po. Të gjitha këto ishin paralajmërime edhe për kurrizin tuaj, edhe si futbollist. Po. Pse po luni mirë, pse jeni kaq të lidhur me shqiptarët tuaj e kështu. Filluan pastaj edhe në për stadium edhe në Prishtinë, që në mënyra të ndryshme të reflektohen ato dhe pikëspori mendoj që dal nga dal edhe në vit të fundi. Po shihej, gjithçka e organizuar kundër klubit Prishtina